Mirëmbrëma shikues të nderuar, po japim lajmet në televizionin Tema, por para se të fillojmë, ju njohim me ngjarjet kryesore që karakterizuan ditën e sotme. Salustro kërkon edhe 2 muaj para burgim për grupin e Drenicës. Edhe një paciente e vdekur nga ethet hemoragjike. Pjesë të Ferizajt sot parrym më gjatë se rëndom. Buk si në shtëpin tuaj. Orex, knatësia e gatimit. Uji lubeten. X, fuqia e freskis. Dini Company. Dini Company. Qendër ekskluzive dyerve dhe dritareve nga Gjermania. Produkte të kompanisë Vestag Getalit. Dizajne unikate, cilësi dhe garanci 10 vjeçare. Shitje e laminatit gjerman. Dini Company. Dini Company. Në Veternik Prishtinë dhe në Ferizaj në magistralen për Prishtinë. Prokurori i Euleksit Mauricio Salustro bëri sot kërkesë në gjykatën themelore të Mitrovicës për vazhdimin e paraburgimit për ish komandantin e përgjithshëm të shtabit të UÇK-s Süleyman Selimi dhe 6 bashkëluftëtarët e tij. Ai ka kërkuar vazhdimin e paraburgimit edhe për 2 muaj me arsyetimin se ka rrezik që të paraburgosurit të ikin ose të ndikojnë tek provat dhe tek dëshmitarët. Avokati i Süleyman Selimit Tom Gashi kërkesën dhe vetë vendimin për paraburgimin e klientit të tij dhe të tjerëve, tani të njohur si grupi Drenicës, e quajti krejtësisht të paarsyeshëm dhe juridikisht të paqëndrueshëm. Ka vdekur sot në mëngjes një paciente si pasoj e etheve hemoragjike. Bëhet fjalë për një femër 33 vjeçare nga fshati Pagarush i komunës së Malishevës. Është kjo viktima e 9 për si vjet nga ethet Krime Kongo. Në qendrën klinike dhe universitare të Kosovës në Prishtinë po trajtohet edhe një pacient me ethe hemoragjike dhe 2 të tjerë të dyshuar, gjendja e të cileve vlerësohet të jetë stabile. Ka mbi një javë që janë emëruar rishtas 12 drejtorë shkollash në komunën e Ferizajt. 6 prej tyre janë drejtorë të rinj, 6 të tjerë janë rizgjedhur, ndërsa një konkurs është anuluar. Deri tani vetëm një person është ankuar edhe publikisht se i është bërë pa drejtësi gjatë përzgjedhjes, por mësohet se ka edhe ankues të tjerë. Në drejtorinë komunale të arsimit, thanë se ndërrimi i drejtorëve është bërë me qëllim të ngritjes së cilësisë në arsimin Ferizajas. Shikoni, çdo konkurs që shpallet, ne pretendojmë që të vinë më të mirët. Dhe thjesht dihet se ne pretendojmë të arrijm suksese edhe më të mëdha. Dhe jo rastësisht po them që ngritja e cilësisë në arsim është e domosdoshme. Është imediate, sepse kemi fituar hapësirat e reja shkollore, kemi kushte më të mira. Në anën tjetër, drejtorët të cilët nuk kanë marrë pëlqimin e pushtetit lokal, thonë se kanë qenë të suksesshëm në menaxhimin e shkollave, mirëpo që në përpilimin e kushteve në konkurs, drejtoria e arsimit ka shkelur ligjin, prandaj edhe kanë paraqitur ankesë. Sepse në kushtet e konkursit është dashur të parashihet edhe kualifikimi shtesë për emrimin në pozita udhëhecie sipas ninë 34, paragrafi 14 të ligjit numër 04, thyje për L, viz 032 për arsimin para universitar në Republikën e Kosovës. Në qoftë se kriter është dashur të merret cilësia, atëherë është të bësh shkelje e parë. Për shkelje të tjera, unë i thash ligjin në fuqi që ka hyrë me datën 29 gusht 2011, kjo dispozitë e ligjit është shkelur. Dhe mendoj që për këto kom pas plotësisht drejt që kom bën ankesë. Mirë po, drejtori komunal i arsimit thotë se ankesat e ish drejtorëve nuk kanë bazë, sepse qëllimi i vetëm i drejtorisë dhe kryetarit të komunës është që shkollat të menaxhohen sa më mirë.
Unë po e shkëqes vetëm një fjali të një drejtori që është anë koha, thëtë si duke si pas bindjeve politike ka ndikuar që unë të më zgjidhen. Orbor, pa tëre pse të jaje një subjekti tjetër, të kemi përzjedhur, të kemi dhe mundësin, por një sigurisht që nuk jemi, s'kemi qenë ashtë kënaqur me kontributin dhe rezultate që jenë arritur. Prandaj pretendojmë që këta të ri tjenë të arritë suksese edhe më të mëdha. Ish drejtori Aslani thotë se ende po pret përgjigjen për ankesën, sepse mendon që e ka menaxhuar shkollën e Koshares në mënyrën më të mirë të mundshme. Personalisht, jo që mendoj, po dhe besoj forcërisht në to, sepse e kam menaxhuar në mënyrën më të mirë të mundshme me kushtet në të cilat më kanë ofruar. Unë besoj fort që e kam menaxhuar mirë në mënyrë të ndryshme dhe profesionale. To do të lëm kohës për shkak se ende nuk më kanë kthyer përgjigjen këtë ankesë dhe të shohim çfarë më kthen kryetari komunës ose drejtoria për administrim personal ose drejtori arsimit, sepse këtu po e shoh që i ka ikë në një farë mënyrë personelit, duhet t'i drejtohem tash. Në drejtorinë komunale bën të ditur se janë ndërruar drejtorët e shkollave në fshatin Koshare, në shkollën e mesme ekonomike, në shkollën Ahmet Hoxha, në shkollën e fshatit Talinoc, në Omuraj dhe në shkollën Zenel Hajdini. Pjesë të Ferizaj sot gjatë paradites janë ballafaquar me mungesë të energjisë elektrike. Burimet nga rrjeti i shpërndarjes SKEDS e arsyetuan këtë mungesë më të gjatë se rëndom me prishje në transformatorin në Bibaj, si pasojë së cilës ndërprerje të gjata të energjisë kanë pasur edhe disa komuna përreth. KEDS i thotë se defekti u rregullua gjatë ditës dhe se aktualisht po zbatohet orari i reduktimeve si pasojë e riparimit në trafostacion që ka filluar para më së 10 ditësh. Zyrtarët e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës thonë se subjektet politike duhet të dalin me një ofertë të përbashkët për veriun në zgjedhjet lokale të 3 nëntorit. Subjektet tjera politike nuk kanë një qëndrim të prerë nëse janë për atë që të mbështetet një ide e tillë. Sidoqoftë, shumica e prej tyre kanë paralajmëruar se do të garojnë me kandidatët e tyre në komunat e Veriut, Leposaviç, Zubin Potok dhe Zveçan. Nga ana tjetër, Beogradi zyrtar u ka bërë thirrje serbëve të Kosovës që të marrin pjesë në zgjedhjet e 3 nëntorit me një listë përbashkët, mirëpo serbët e Kosovës janë të ndarë rreth një ideje të tillë të Beogradit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i ka kërkuar Këshillit Gjyqësor të Kosovës, atij prokurorial dhe panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa listën e personave të përfshirë në vepra penale dhe në abuzime të ndryshme në zgjedhje. Në këtë kategori përfshihen personat e dënuar, ata në hetime, ata që kanë qenë të përfshirë në abuzime, si dhe ata që sipas qendrave të numërimit të votave janë përfshirë në manipulime votash. Këshilli Gjyqësor i Kosovës i ka dërguar organit të zgjedhjeve një listë prej 200 personash të dënuar apo që janë në proces gjyqësor e që nuk kanë të drejtë të jenë të përfshirë në asnjë mënyrë në procesin zgjedhor. Por një listë të tillë nuk e ka dërguar akoma Këshilli Prokurorial për personat që janë në hetime e që sipas KQZ-s llogariten të jenë me mira. Shikues të nderuar, me parashikimin e motit e përmbyllim këtë edicion të lajmeve në televizionin Tema. Ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionet tjera.